Nga rrjetet sociale, konfliktin e zhvendosën në zonën e Ishbllokut në Tiranë. Mesazhet online ndaj njëri tjetrit degraduan në përplasje fizike mes dy djemve të ish-deputetit Tom Doshi dhe një të treti, kundrejt një 38-vjeçari, të cilin e goditën me sende të forta mbrëmjen e SH-s. Forcat e policisë që u afruan për të reaguar mbi atë se çfarë kishte ndodhur, u goditën nga dy djemtë e Tom Doshit, James 22 vjeç dhe Marco 20 vjeç, dhe personi tjetër, një 34-vjeçar me inicialet L. Ky i fundit u arrestua nga uniformat blu, ndërsa pas kundërshtimit të forcave të policisë, fyerjes dhe goditjes ndaj tyre, djemtë e Tom Doshit janë larguar duke u arratisur. Nga kamerat e sigurisë në zonën e Ishbllokut u arrit të faktohej se të përfshirët në sherrin e dhunshëm në rrugë ishin dy djemtë e rinj të Doshit dhe 34-vjeçari, që u arrestua direkt në vendngjarje pasi u neutralizua nga një efektiv policie. Sipas policisë, sherri ndodhi për motive të dobta, por pas sqaruar më tej arsyet, ndërsa akuzat e ngritura ndaj të rinjve janë plagosja e rënd me dashje, goditje për shkak të detyrës, kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik, mosbindje ndaj urdhrit të punonjësve të policisë dhe prishje e qetësisë publike, të kryera në bashkëpunim. Blu të Tiranës janë vënë në komunikim edhe me policitë e qarqeve të tjera për të mundësuar lokalizimin e dy djemve të Tom Doshit të shpallur në kërkim.